Ju përshëndet tani nga edicioni mes ditës, këtu në Klan News do të nisim me një herë me një çështje që është sot në gjykatën e posaçme të apelit. Avokatët e ish-kryeministit Sali Berisha kanë kërkuar që deputeti Berisha të marë pjesë në seancat plenare. Kërkesë e mohuar në gjykatën e shkallës së parë dhe nga vetë SPAK-u. Kolegja Gridona Daci ka ndjekur nga afër këtë çështje dhe të tjera që do të diskutojmë tani në lidhje të drejtë për drejtë. Lidona, të përshëndes, së pari me këtë çështje, avokatët tashmë e kanë parashtruar kërkesën e tyre në gjykatën e apelit dhe po ashtu SPAK-u që kundërshton pjesëmarrjen e zotit Berisha në seancat plenare. Çfarë ndodhi, cilat ishin pretendimet e palëve në gjykatë, si argumentuan qëndrimin e tyre? Përshëndetje Lefton, duhet theksuar që prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kundërshton dënjën e autorizimit apo lejes sot Berisha për të marrë pjesë në seancat parlamentare, duke u bazuar pikërisht tek ligji për trajtimin e personave të paraburgosur dhe të dënuar, dhe gjithashtu nga ana tjetër edhe tek parcaktimi që është në kodin e procedurës penale, sa i takon masës së sigurimit të arrest në shtëpi dhe karakteristika që ka kjo masë sigurimi e caktuar ndaj një personi. Pra prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kundërshton që zoti Berisha të marrë pjesë në seancat parlamentare duke argumentuar me një arsye shumë të thjeshtë që zoti Berisha së pari ishte nën masën e detyrimit për të paraqitur ndalim për të dalë jashtë vendit dhe kishte mundësinë të zbatonte edhe të merrte pjesë në seancat parlamentare, por nuk u bind urdhrit të gjykatës për të paraqitur të ënën e parë dhe të tretë të çdo muaj në dyert të prokurorisë posaçme për të firmosur të po ashtu, nisur nga mosbatimi 5 herë vendimeve të gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, atëherë prokuroria posaçme kërkoi ashpërsim të masës së sigurimit sa i takon zotit Berisha dhe sipas argumentit që SPAK ka dhënë, karakteristikat e masës së sigurimit arrest në burg, arrest në shtëpi janë të njëjtat me ato të arrestit të burg, thjesht ka një ndryshim të vogël lidhet me faktin e vetëqëndrimit të personit. Pra ti vërtet jenë në masën e sigurimit të arrest në shtëpi, por nuk mund të ushtrosh asnjë nga funksionat apo detyrat që ti ke, pasi nuk duhet të largohesh nga banesa. Të gjitha këto janë kundërshtuar nga ana avokatëve të zotit Berisha, të cilët do të theksuar që ka qenë një seancë ka zgjatur për rreth 2 orë dhe ka pasur diskutime dhe debate të ashpra mes tyre sa i takon kësaj çështje. Ata kërkojnë që zoti Berisha, sepse sipas tyre në vendimin e dhënë nga ana gjyqtarës Irena Gjoka në shkallë të parë, edhe pse rrezoi kërkesën në një farë mënyre, ajo i dha atyre të drejtë për seancat të posaçme apo në rast se seancash kur duhet me patjetër të jetë i pranishëm zoti Berisha në parlament, mund të kërkonte një autorizim nga ana e prokurorisë të posaçme, gjë e cila mund t'i jepte dhe zoti Berisha të merrte pjesë në seancat parlamentare. Por gjithsesi ka pasur diskutime të shumta sepse ata kërkojnë që zoti Berisha mos trajtohet i njëjti dhe të mos trajtohet me ligjin për trajtimin e personave të dënuar dhe të paraburgosur, por të trajtohet edhe si një subjekt i veçantë duke qenë se është deputet në Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe po ashtu një herazi edhe kryetari i opozitës. Por për të mësuar më tepër, pra rreth asaj çfarë kanë diskutuar brenda në seancë, avokati Gezgjo Kutaj pati edhe një komunikim për mediat. Prokuroria SPAK-u konceptojnë që zoti Berisha trajtohet në ligjit dënuarve ose të paraburgosurve dhe si një njeri thjesht pa i hyrë pjesës së mandatit të tij si deputet. Kjo është strategjia e Edi Ramës dhe këtyre që kanë stisur këtë çështje. Dhe sa kohë që këta deri më sot ja kanë mbritur nëpërmjet kësaj gjykate të kapur ta realizojnë këtë skenar, ne do t'i kundërvijmë me mjetet ligjore. Nga sot e tutje, pavarësisht nga vendimi i gjykatës, kërkimi kryesor permanent në çdo gjykatë ku ndodhen akte do të jetë lirimi i zotit Berisha. Kjo është absolutisht në çdo shkallë gjykimi, në cilën do gjykat, në gjykatat shqiptare dhe në gjykatat e huaja.